Përshëndetje, jemi me Faunën dhe unë jam Roksi. Për ju dashamir të kafshëve dhe ju të cilët jeni kurioz të dini se pse duhet dashur kafshët, e kemi përgatitur një material i cili potencon vetit pozitive të kafshëve shtëpiake tek njeriu. Ndiqeni atë në vijim. Prania e kafshëve në shtëpi është një terapi me vete. Kjo nuk ka dyshim, por të flesh me ta në shtratë është një pyetje me vete, e cila gjeneron jo pak debat. Shkencëtarët kanë dalë në përfundimin se duhet i lejojmë kafshët në shtratë e përmes sondazheve mësojmë se mbi 60% e njerëzve që kanë kafshë në shtëpi i lejojnë ato në shtratë. Studimet e fundit kanë dokumentuar një sër efektesh pozitive që kafshët mund të kenë mbi ne. Kafshët besojnë se janë burim shqetësimi në krevat, por kjo është e gabuar. 71% e pjesëmarrësve në një studim raportuan se përgjithja me kafshët e tyre ndihmon ata të flenë më shpejt. Hulumtuesit dolën në përfundimin se prania e një kafshe në krevat rrit në ndjenjen e kënaqësisë dhe relaksimit mendor dhe fizik. Me gjitha të është e rëndësishme të ndiqen këshillat e mëposhtme në mënyrë që fjetja me kafshët të jetë harmonike dhe të mos shoqërohet me asnjë shqetësim. Disa patogjen dhe sëmundje të kafshëve mund të transmetohen tek njerëzit, ndaj siguroni që kafshët të jenë teje të pastra, para se të futen në krevatin tuaj. Mos haroni tu tregoni kush është shefi, në të kundërtën do të flini në një cep të krevatit, teksa kafsha juaj do të zërë më shumë se gjysmën e krevatit. Disa efekte pozitive. Ju mbaj ngrotë. Nxësia që lëshon gëzofi qenve i maceve do t'ju mbaj aq ngrohtë sa që do të përqafoni kafshët dhe ju partnerin. Ju largojnë stresin, emocionet e tyre, dashuria e pakushtëzuar dhe besnikria e tyre do t'ju bëjë të ndiheni mirë dhe të haroni çdo problem në momentin kur ju jeni me ata. Qent mund të kuptojnë kur ju jeni në impresion i trishtuar apo të zemëruar, ata do të bëjnë çdo gjë për t'ju bërë të ndiheni më mirë. Të bëjnë të ndiheni më të sigurt. Kjo është e jashtëzakonisht e dobishme për ata që jetojnë vetëm në shtëpi. Prania e qenit tuaj do të rritë shpirtin tuaj dhe të bëjnë që ju të haroni për çdo gjë rreth jush. Fjetja me qenin e përmirëson humorin tuaj dhe cilësinë e gjumit. Vetëm duke dëgjuar frymarrjen e tij do të ndjeni qetësi shpirtërore. Në vijim do të flasim për pastorin Ilir, apo siç njihet ndryshe si qeni i sharrit. Për atributet e karakterit të tij do të na flas më shumë mysafiri i ftuar. Jemi me shpëtimin dhe qenë të ti të sharrit. Shpëtim, duke pasur parasysh kokëfërcin e racës të qenit të sharrit, sa është i vështirë komunikimi me ta? Ja, nuk është i vështirë. Nuk është të qatë shumë kokëfërt, jënë të bëndë shumë të ngojnë. Më varësisht që që shumë sënë. Sa punën me ta? A duhet me qenë ekstra diçka ma shumë dominant për shkak të fuqisë dhe forcës që e ka, apo është si çdo lloj qeni tjetër? Jo, si çdo lloj qeni tjetër, vetë çka është edhe më i mirë se qeni tjetër. A mund është me na tregu pse është më i mirë se qeni tjetër? Është më i mirë se është më besnik se çdo lloj race tjetër qenve. Edhe ofron atë sigurinë që nuk mund të bëse me ta ofru ndonjë qenë tjetër. Po shonca më ndodhet ky që pa fritë pa kujtu me ta sulmu pronarin ose me sulmu një fëmijë. Jemi mësu zakonisht qenë të sharrit me i pa duke e rujt bagetin. Sa është i përshtatë shumë qenë i sharrit që më mbajtë si kafshë shtëpiake? Nuk është e vështirë, më varë se është se ku e monë, a e monë në shpe, a ka hapsin të madhe në borë në shpe, apo në meni hapsin më të madhe.
Ai duhet qenit sharrit aktiviteti madh fizike dhe ai duhet hapsire madhe masi e cike? I duhet bukur shumë, duhet me pas ko pak ma shumë më marrë me këta, që mu ka një knatë shumë edhe kë, i duhet hapsin jo pak për bukur shumë, po dhe mes me pas hapsin dikun se tash normal, një dikush nuk mund me pas me kumë t'i qfar hapsine, po mundet me shit me shetit. Sa për afërsisht i duhet një qenit sharrit me kon aktiv gjatë një ditës? A shkon në bazë të orëve apo në distancës saktume? Është mirë, minimumi një orë, për dejnë 2-3 orë. Mundet me... Po, është mirë. Në raport me antarët e familjes, a është qenë që lidhet vetëm me një antarët familjes apo lidhet me të gjithë njësaj? Do me thana, e ka një udhëhec? Apo është për shtatët me qëfë? Është mirë me pas një udhëhec, do me thonë një person që kujdeset që është qenë që e lidhe, zgjidhe, qëtë me shëdit, po edhe me tjertë, kur të mësohet, moment që mësohet me ta, mon nuk ka rrezikshmëri për ta. Për arsye të madhësi, si që përshijet edhe me qenin tuaj, a është problematik në ecje, a mundet me të dalë, po themi, jashtë kontrolës për shkak të peshës madhe që e ka, dhe qyshe me na gjën peshën e ti në kushte shtëpiake, po themi, pasi që nuk jemi në territorin e ti, habitatin natural, do me thonë, ku i jemi mësu me i pas zakonisht. Në kushtet e shtëpis tash, aty nuk ka që kjo ka me të regu dishka forës më të ngrej ose me ngajt mas dikujt, po nëse e qetë me shetit, mërësish nëse e manë qëtu që shë kam tash në lidhë për zinjiri, ka peshtë madhë, është i madhë dhe ne herë mund edhe më të ngrej, prej e tërhek, dishka i do këtë dikon një qenë, dikon ma largë. Edhe është pak problematike me ndaljumë që se zdresot. Si që cika edhe ma herët se është një qenë mjaft kokëfort, po edhe shumë inteligent. A është e lehtë me u dresu, për shambull komanda bazike që besë i duen gjdo kujtë kër e ka në prëndësi një qenë? Unë për veti, si që i thojnë duhe me dresu qenin, nuk e këmë përvu të qeni sharit. Është qenë që të bindët, është qenë që i merë komandat, krejtë në varët sa punën me ta. Për shka këtë gëzofit ti, gogja masiv që e ka, a është problematik temperatura edhe gjatë stinës dverët qysh menagjohet në nxehtësia e trupit? Temperatura është problem të qeni sharrit, është jo pak për shumë. Tash, gjatë verës? Kur i mojmë verës, po flasë për verës, e dimnit është knarësi për këta, po gjatë verës kam problem edhe kimja për shka që është e madhe imunën. I krejnë temperaturë 3-4 herë ma shumë se qenëve që i kanë kime në vogën. Si e stabilizoni këtë temperaturë gjatë stinëve të ngrohta? A e preferojnë ujin, a ka nëjë problem me ujë, se zakonisht qenë nuk është se e dojnë shumë ujin? Jo, sa ma shumë duhet mi qitë ujë për verës, po mundësisht se cili për mundësive të veta që venin ku ja bënë boks apo një ven ku rrinë qeni, është njërë më konë hije verës, kone verës. Edhe me fladit me ujë, a diçka të atil? Nuk o mirë shumë me fladit me ujë, se mund me aprishë edhe kimën, po me fladit bënë për ju shumë. E për mirë mbajtjen e gëzofit, a duhet diçka speciale, apo a i mbohët shumë lidhje për shkak gjatësis, apo i rrinë vetë? Jo, i rrinë vetë. Ne... Një nuk ka diçka kështu ekstra më kujdes për të me bojë ju. Si raca e sharrit, edhe pse kemi shumë histori me racën e sharrit, nuk është se e dim fort mirë se qëfar probleme genetike mundën me pasë, kështu që a mundesh me na tregu për afësisht qëfar probleme shëndetësore janë që i hasi mas shpeshtit e kjo racë? Probleme shëndetësore, unë me këta të mitë nuk kumë pasë, vetëm kër i ka pasë 3 mujë, ajo mundë më konë, në herë prej vaksinave që i morin, kure kanë dhe më dhënë 4-5 ditë, shkohën edhe me bu më smukon kvalitetës, më smukon me afat, që aja mund më shkaktur. Kështu probleme genetike nuk është se kanë diçka? Është mujë me thënë që është qeni me imunitetin ma të furtë për krejtë rasa tjera. Për shkak kure shojmë për herë të partë këtë tarushën, duke të është ko gjaj vjetër në mosh, për shkak të mafësis ekstreme që e kam bri, sa është mosha e ti? Këj ka 15 mujë. 15 muja dhe këtë gjatësi? Masin e kam rri, nuk e di, i ka kalu krej standardet, i ka dhe vlasit e vetë që jenë për një ditë që kanë linë me këto, po nuk e kanë masin e trupin e këtina. Derin sa është normale me shku një qeni sharrit me pesh ose me gjatësi? Statistikat që i lypin këta tash nuk jenë ato statistikat e para kushe disa vjetë, kanë ndryshu, gjdo herë qeni sharrit përshkën si pas kombinimet tu e zhvillu më shumë. Më varësisht prej babës edhe prej nonës se...
Ni pesh normale që kish mujt me kon. Ky çtash i ka dikon 85 kg. 85 kg. Sa sasi ushqim konsumon në ditë një qen i sharrit, i përmasave normale, se ky është pak më gjigant, po një qen normal. Hojn bukur shumë. Tash me majt një e ki ma let. Po mi majt 6, 7, që shikam unë është pak ma shtir. Po nuk ho që hojnë shmenej njerës që valla qeni shorit hanë shumë, jo. E ka atë shujtën sasin ditore që i mjafton. Po, varsisht shka i qeti, ki ushqim që ki ushqim dhirë, ki ushqim prej ma shtrejt, apem varsisht shka i qeti. A është esencial standardi ushqimit me koni lartë të qeni shorit, apo qëfar mishi preferohet ma shumë për... Këtë racë ma specifikisht, apo nuk lunë rallë është? Jo, nuk ka diçka kështu preferencë, ku gjëvëne, muj me thëmë për krejtë ushqimeve që ja bëj, që ja zim është 80% që ja përzim me bukë. Me bukë? Po, me bukë shështu që i marim në përpura, bukë, fta, fta. Do me tha, nuk është të shkakton shumë problem në mirë mbajtje, edhe është racë ko gjë... Absolutisht, unë për thëmë është ma i leti prej krejtë, rratë, në është ta jo pëtë Pse me ndonë se numri i qenëve të sharrit, i pronarve, do me thonë që kanë qenë sharrit është shumë i vogël në Kosovë? Ashtë përshka këtë madhësisti, ashtë përshka këtë hapsirës kushtev që s'mujnë mja plëcu, apo është përshka këtë mos informimit adekuat për këtë racë? Unë menoj që është përshka këtë mos informimit adekuat, përshka këse shumica menojnë, po të nga shqiptor të një qenë i sharrit, hanë sa dhe të antarë shqis. Do me thonë është kryesisht e bazume të këshpenzime që mundet me i pas. Po kove të fundit mundi me vrejtë edhe në përjetët sociale që gjdoherë përshkën të ushtu interesimi për me majtë qenë të sharrit, po binë Kosovë dhe raca tjera qenë, po gradualisht kanë mu binë që nuk ka me qenë në sharrit. Ka shumë raca pastorsh, se këdhe këhen atë kategori që preferohen prej shqiptarve, mirë po raca jonë autoktone është disi si e neglizhume për ato edhe të pyta është për shkakt mos informimit, apo nuk është mjaftu shumë në trend, me thonë. Veç për shkakt mos informimit, se një person nëse një herë e ka marrë një qenë sharit, e ka rritë prej klysh, a i mu e dinë dhe nuk ka nevoj kërkusha të nga mi spjeguë, mi thonë që hargjën gjështu, hargjën gjështu. Do me thani duen kushtet bazike elementare edhe për kujdesi si për gjdo kafsh tjetër. Po, është ma i leti për krejt racave, më rëthëm, për me i mojt. Derin sa shkon një gjatësia e tyne? Më varësisht se qysh e mon edhe sa kujdesish, se na, vesh kur ti bën një vjetë, zakonisht i vaksinojmë qenë dhe thejmë regullë, më gjithë shka. Po juaj, ka nevoj sidëmës për vitamina, ka nevoj shpesh. Ka nevoj ndoshta gjdo 6 muj, po minimumi është gjdo vjetë. Në Arusha është shumë qeni qitë, edhe pse gjigant, edhe pse nështë ta kish kriju frikë prej shumë njerëzve. Ky është, si qështojnë, gentle giant, një gjigant gentil, edhe shumë i dashtën. Shumë faleminderit shpëtim për kohën tuaj. Faleminderit të prijuar. Ky është Arusha dhe këta janë qenët e sharrit. Për kujdesin e kafshëve shtëpiake kemi nevojë edhe për njohuri profesionale. Doktor Zuferi do të na ofrojë disa këshilla se si të përkujdesemi më mirë për to. Përshëndetje, unë jam doktor i mjekësisë veterinere Zufer Xhelili në ambulancën veterinare Praksis në Tetovë Gjendemi. Kemi zgjedhë për sot temën e delmentizimit të kafshëve të shoqërimit. Së pari u kisha këshillu të gjithë pronarëve që do të marrin një qenush të vogël ose një kotele,
gjithmonë së pari të drejtohen te mjeku veterinar për sugjerimet në lidhje me mirëmbajtjen e tyre, si dhe me procedurat si dhe duhet të ndjekin gjatë ekzaminimit. Së pari, qysh në javët, tri javët e para, qeni ose kotelja vogël duhet bëhet delmintizimi i ytyne ose pastrimi nga parazitet e brendshëm. Ajo fillon që në tre javët e para, mandej përsëritet çdo tre javë. Deri se moshën 6 mujore bëhet pastrimi nga endoparazitet çdo muaj. Ashtu edhe te kotelet bëhet çdo muaj deri në moshën 6 mujore bëhet delmintizimi i tyne. Preparatet që përdoren për to janë ka një spektër të gjerë, por shumica kanë efektet e njëjta. Qëllimi është që të pastrohet organizmi nga parazitët. Nga mosha 8 javore, gjithashtu bëhet edhe pastrimi nga ektoparazitët, si që janë rishnat, morat, pleshtat. Për ato përdoren pudra që janë për to, ampula, ka dhe spreje. Pastrimin moshën në 4 javët e para të qenë ose të kotelet, bëhet me pudër. Ka edhe spreja që përdoren nga java e pare e lindjes, që cilët mund përdoren edhe më vonë, por jenë të sigurt që javën e parë të jetës mund të përdoren. Është me rëndësi pastrimin nga e këto parazitet, përshkak se ato edhe shqetësojnë kafshën, por edhe ka një numër të madhë smundjeve që transmitohen në përmjet këtyne vektorëve. Përveç që bëjnë shqetësimin e kafshës, ato përhapin edhe smundjet e caktuara të qentë ose të macët. Aplikimi i ampuleve bëhet nga 8 javë, në bas të edhe aplikimi bëhet në bas të rekomandimit të prodhuesit. Të disa preparate fillon nga java e 8, të disa tjera nga java e 12, në varsish prej ullëzimit të prodhuesit. Përveç këtyne ampuleve kemi edhe qafore, që janë me efekt kunder ektoparazitëve, por ato përdore një mosh më të vonshme, nga 3 muaj ose 4 muaj, në varsish nga prodhuesi i tyne. Kemi edhe qafore që janë që kanë një efekt të gjatë, që kanë në ndikim 7-8 muaj dhe janë rezistente edhe ndaj ujit, ndaj shiut, të cilët preferohen që të shfrytëzohen ampula. Në rastet kur nuk përdoren ampulat ose qaforet, si që dim, këto parazitet, rishnat, morat, pleshtat, bartin një numër të madhë smundjeve nga të cilët mandej infektohet kafsha. Për atë jenë të preferuara që gjithmonë të bëhet të shfrytëzohen në atë mënyrë që të bëhet edhe prevencion i sëmundjeve të caktuara. Si që në leishmanioza, piroplazmoza, përdorimi i ektoparazitëve zakonisht preferohet që pranverë deri në vjeshtë, është periuda që mës te përmijen të rizikuara kafshët e shoqërimit. Në atë kohë duhet pa tjetër ku fillon ngrohje e kohës pranvera dhe deri në vjeshtë, atër është edhe aktivitet i tyre më i matë dhe preferohet që në atë kohë gjithsesi duhet jenë të mbrojtura me njërën nga këto produktet që jenë kunder parazitve. Në vazhdimësi do të ndjekni disa video të përgatitura për ju si ndihmë rreth kafshëve tuaja shtëpiake.
Kjo ishte e tëra që kemi përgatitur për juve sot. Përgjithsesi do të shihemi javën tjetër nga qyteti i bukurit e Tovës. Miru pafshim!